sot nga thanë si janë shumë pro-evropian, e ngatrojnë koordinimin me aliat me servilizëm. Dhe kjo është e turpshme kur Qeveria Republikës Kosovës e ngatron koordinimin e partneritetit mes Kosovës dhe shteteve të bashkuara të Amerikës me servilizëm. Dhe keni parasysh deri ku shkon mashtrimi i tyre. Informatat e mia të konfirmuara për kryetarin e zgjedhur nga radhët e vetëvendosjes Erden Atiqin, janë që i njëjti është banor i fush Kosovës. Dhe gjatë gjithë ditës, janë informata zyrtare cilat i kam të konfirmuara. Dhe gjatë gjithë ditës sot kryeministri na solli sot na hedhi perë dhe syve për të thënë që ai po e kryen detyrën e tij në veri si kryetari zgjedhur. A nuk është kjo mashtrim dhe shpërfaqje e mashtrimit që po e bën kjo qeveri, e cila po gënjen se po shkon atje për të shtrirë sovranitetin, sepse fundja në këtë kuvend të Kosovës dhe jo vetëm nuk ka shqiptar i cili është kundër shtrirjes së sovranitetit dhe integritetit në veriun e Kosovës.